Jam tani në studio me Zotin Sylluxinja, është ambasadori në detyri Kosovës këtu në Shqipëri. Falem deri që jeni ora njësë. Falem deri përftesë. Fakt, isha përgatitur për zhvillimet politike në Kosovë, por dhe njeqmimit Nobel dhe një personi që e mohon uh, gjenocidin daj uh, popullsisë muslimane në Bosnjë, por edhe në Kosovë, duket se ka trazuar disi opinionin publik një komentin tuaj së pari. Kam përshdujme së kur Balkonitën, vazhden që një qëndjet ta trezoj kështu Evropën dhe posa po hyja këtu në redaksin e juaj, në televizionin e juaj, pash po një komend të Handke dhe Balkani, qëmimi Nobel në duar të gabuara. Ishte një shkrimtare, gjermane me origin kreati që thot pëse është i gabuar. E citoa që një gjermane për të thënë dhe më thënë për mostunis nga kanë vështrimi i shqiptarve të cilet në njërë masive kanë këndërshtu. Ta shë shpesher ka debat a du të ndatë personi nga vepra ose nga bindjet politike. Unë më ndoj se si këto me gjithat janë të lidhër njëra me tjetërën. Por, unë nëse nisim nga ajo që ajo ka më huar që është një gjënë të për e turshme, që veç kërimtarët sërbë e kanë pranu, dhe më thënë një gjithë të tilë, dhe delë handë këtë dhe nuk e pranuar, por mi gjitha janë ca gjeste që për te jasaj, për te simpatisi ka pasë për Milosevicin, në konë kur një milion shqiptarë për depërtoheshin, vareza masive për kryo një tokë e shkrumbuar në Kosovë në vitin 1999, kur edhe OKB, Kofi Anan, atërë sekretari për gjithëm, kështë dënuar këtë përpjetli për gjenocit të Serbis dhe gjitha vendet demokratiket, antarët të natës po e dënonin, a i zgjodhe që kaj në Beograd dhe të solidarizohet me Milosevicin. Dhe më dhënë ishte dishka e pa për njerëzit që po prietonin atë. Dhe e dyta si kur të mos mi të me këte, a i shkoj e dhe thurë vargjë dhe më dhënë të varë i Milosevicin. Dhe më dhënë janë gjëra që vetëm nëse posopozoj po, mënyrë hipotetike, Sigur, kur mos bënd të asgjë, vetëm fakti që aj ishte në bankën e të akuzuarve në gjëkatë në ndërkomtare të, të hagës për krimet luftës, të regalën bëjtë gjitha dhe më thënë që e, është një hije zezë mbi cilën dhe më, më thënë nuk, nuk mund të anashkaleo të ashlet. Dhe është tjetra që këto krime që ka bërë regjimi Milo për që ka i shumë e admirën, Krime të Serbe janë thënë edhe nga studius, janë thënë edhe nga mendje kritike në vetë të Serbi, janë krime që nuk i ka par njerëzimi që nga krime të të luftës dytë bëtërorë. Dhe më thënë, nuk kemi këtu të bëjmë me diqkat vogël, por shumë të diqkat madhe dhe vërtet kjo me të drejt ka befasu gjithë viktimat në ishë Jugoslavijë në këtë mes edhe shqiptarës e si ka mundë dhe më thënë kjetë një qmimi tjilë. Fakt ka thirje për reflektim nga na Akademi Suedezet. Shpresojmë se do të ketë një të tjilë, por t'ju ju referojmë i tani zhvillimeve politike dhe geopolitike në rajon. është lajmëruar formimi ati mini Schengenit, një Schengen brenda Schengenit, Shqipëris, Macedonis Verjore edhe Serbisë, së pari si e kini përritur një gjithë të tjilë. Ndoshta ka, si të thua shqio, jo, një keqë informim, por ndoshta nuk ka një informat të pëllot më cakë mua më duhet të them edhe një herë që mirë ndoshtë edhe që ka që debat, kështu, ka që debatë, kështu është ka që dinamike... Debatë është pozitiv. Po në Shqipëri, sepse funë dalin edhe ide të mira, por më duhet të them që Kosova është për herë të parë është kryesusi, më banë presidentës e në radhës, nëse mund të thotë kështu, të organizatës e rejë analisë i cipë. Dhe në kodrë kësaj presidence Kosova në shtatorët këti viti në margjinat e asamblisë për gjithë shme të këbës, me gjash venet e Balkanit për indimor, duke përshqia dhe Beogradi, ka majt një takim dhe në atë takim është diskutu edhe qështja e mini shëngenit për Balkanit. Dhe kjo qështja ose këtë tem është diskutu edhe në arcisi që ka seli në Sarajev, ku Shëllu e shvillimi të rajonat, po. Po, sekretari për gjithë është Majlinda Bregu. Bregu. Dhe më thënë është diskutuar dhe në atë nivel. Dhe egzistën një koncept dokument, por që nuk është i finalizuar, sepse me besedet bise, ka qenë që këj dokument do përpunohet, do trajtohet nga qeverit e vendeve të Balkonit përëndimor. Dhe tek masit arrit një koncezus, dhe më thënë që të vjetë në përfundim për të nëshkruar. Por, ju e dini që paralelisht me këtë proces, edhe, e, për ndodhë edhe përpjek e bashkësisë nërgëmtare për normalizimin e mardhënje vëfëqenësore me dhësë Kosovës dhe Beogradit. Dhe unë mendoj që këto dy gjera nuk janë të shkëpudra, sepse nuk mund të kemi bashkëpunim rajonalt komplet pa Kosovën dhe... Kosova nuk ishte eftuar në këtë takim të Novi Sadit aty ku u në dhe kjo deklarat më spalve. Deklarat është në por kjo marveshja akoma nuk, në sh... nuk, në shkru, nuk është në Sepse sinalizuaj. aty nuk ishte Bosnë e nuk, ishte... nuk ishte Malizi, nuk ishte Kosova. Dhe më thonë, ma shumë kjo ka qenë një situasht një gadishmëri për të shpre një vullnet edhe para edhe para mbledhës arshmet të kshilit të bëhes, ku do vendosit për negociatat për hapjen e negociatave për Macedonin dhe Shqiprin, do në mendoj që kjo ka qenë edhe një lojt demonstrimi nga shtetet e rajonit që janë të gashme. Por, unë nuk mendoj që m, ka pas një tendens të anashkaleot Kosova, sepse fund funit edhe po deshit të anashkaleot i Kosovë, nuk anashkaleot, sepse kanë thënë edhe shumë politikani, kanë dhe shumë lider evropian dhe ndërkëmdarë që stabiliteti bashkëpunimi i rajonal është krucial vetëm për mes normalizimit të mardhenjo mes Kosovës dhe Bevradi. Dhe unë në përmena rrasisht se kishim mbrëmbe edhe një debat kështu me analiste këtu në Tiran, e, morën në paralele edhe të bashkimi Europian kërë është të melu. Ashtë po mes, mes këti procesi ka posë dhe diqka. Ka qenë marveshja e Lizesë, mes Gjermanisë dhe Francës, e cilja ka normalizu dhe ka pajtu dy kombe dhe në këtë rafë shumë më ndoj që ndërko du të ndodhe dhe një normalizim i mardhenjive mes Kosovës dhe Bevradi, se për ndryshe është e pa mundu në dëmëhën që të kemi një mini shëngen. Dëmëhën, këto, këto dy gjëra janë të lidhëra në gosht njëra me tjetërën. Por, debati pëse është, unë nuk e, e gjejë dishtë këtë keqë, është mirë dhe nga njerë ndoshta njerëzit piknisin e kanë të mirë, po mungojnë do shta dhe informac informacionet e dura. Por tjeni sigur që Mini Shëngeni është diskutua dhe nën në kërësin e Kosovës e, në, në takimin e fundit në New York. Por, si mund të funksionoj një mekanizëm i tjil në një kohë që dialogu në dërmjetë Prishtinës dhe Beogradit është ndërprerë, shkak është vendosja e tarifave, pra nga një kohë flasim për levizjet li lirë të maldrave njërzve, nga nga tjetër kemi tarifa nga nga e Kosovës, ndaj, ndaj stërbis. <coughs> shikoni, në princip, nëse shë deklaratë, firja e deklaratës, të ishe që është një dokument i përgatitur nga ekspert bëjës. Dhe më janë ca që janë pa diskutim këti nuk mund dalësh kunder aty në kërniza. është të qëka tjetër, ona praktiki. Aty përshem më thua që të këtë një bashkëpunim kunder luftës, kunder korupcionit, terrorizmet e këto. Dhe nëse bëjnë mi digresion, pikrish këto gjëra janë edhe në kodër të Interpolit. Dhe Kosova përbën përpjek edhe si vjetë për të qenë pjesë e Interpolit. Por da pengonë Serbia? Po, ndërko Serbia ka thënë që do e pengoj. Pra unë jora se si e thashtë që Këto gjëra janë të lidhura në njërë të drejt për drejt edhe me procesin e normalizimit të mardhenjeve mes Kosovës dhe Beoradit. Dhe unë mendoj që këto gjëra nuk, nuk do të shkëputura shk shk dhe unë mendoj që gjë proces edhe mini shingeni nuk do të jetë një proces që do të ndodhë mërëna 2-3 muajë, Në më mujhe, dhe më dhënë, do të jetë një proces pak më i gjatë. Ndërko, kemi zotimin edhe faktorin ndërkomdar edhe faktorit të vendorët në Kosovë që të rrinis dialogu me autoritetet e Belgrade. Dhe unë më ndaj që pasit formohet qeveri e re, do të vijë dialogu në Shina dhe do të shikot musia që e, të ketë një normalizim mardënje fëqinësore dhe mbi këtë bazë, Kosova është të përgatit dhe dhe më dhënë ketë mardënje reciproke, po raporte dhe më dhënë shumë konstruktive dhe unë më ndaj që pa mërështish këti zëtimi, Mendoj që zëtimet për fëqinësi konstruktive duhet të vinë nga Beogradi, sepse në 20 vjetët e kaluara, ka qenë pikrish Beogradi, dhe më dhe që ka qenë qendra destabilizu në Balkan. Beogradi ka qenë qendra që ka përduar luftra, fillimesh në Sloveni, pasaj në Kroaci, në Bosne dhe në Kosovë. Dhe më dhe janë luftra që kanë përduar qeverit e Beogradit dhe unë me ndaj që lidershipi i Beogradit kras zotimeve retorike shpresojnë në të ardhmen që edhe në dialog me Kosovën shpresoj të të më shumë përkushtim edhe praktik dhe më dhe që vërtet është interesuar për, për stabilitet dhe për mardhenje konstruktive. I kam thëmë, po e përseris edhe në këtë studio, E, tani jemi në shekullë në njëzët dhe, një dhe lumëtorin edhe Shqipëria, edhe Kosova, edhe Macedonia Verit, edhe Malizi, edhe Bëgradi du të gjejnë në kufit e vetë. Dhe me thonë, sepse lumëtoria nuk rëko, dhe me thonë, me pretendrimi teritoriali. Unë me dhe që avash, avash... Në fakt po flasim për heqet kufive fare. Aty është për... për, për se, e, ne, fun dhe gjoni se... Ne fund-funit jemi pjesë i kontinentit evropianë dhe nëse kontinent e Evropian ka rrit një standart, ka kryu një format të bashkëpunimit, edhe në rafshën e Beneluxit, edhe në rafshën e BES, unë me dhe që ne këto praktika që kanë qenë shumë të dobeshme, në rafshën parë për qërkullimin e njerëzve, për shkëmbimet, Për levizin e madhëra, unë me ndoj që këto janë praktika që janë dëshmu, që janë të mira, dhe pse mos të i aplikojnë në rajon, ose thënë ndryshe. E thashe dhe ndje në besed me një gazetar, nëse ka arsyet e gëzon lëvizës së lirë të mallrave dhe të njerëzve janë shqiptar sepse ne kemi shqiptar në Shqipëri, në Kosovë, në Maqedoninë e Veriut, në, në Luginj Preshevës, në Beograd, në Malzisë, domethënë në Bosnjë dhe mendoj që ky shëngel e sh... ndikon pozitivisht edhe në fillimin e normalizimit të raporteve mes Bosnjës dhe Kosovës. Sepse ju e dini që mes Bosnjës dhe Kosovës ka një rejim të vizave. Dhe duke bërë këtë minë shëngen, njërë indirekt dhe dhe më thënë... Do të hiqë atë kërëgjë. Do hiqë dhe do, si të thuash, do njën dok dokumentet e dy palve dhe Serbia pasaj nuk mund të a përdor, për shumë në, sepse e përdorë, kjo nuk është ndonjë një fshetësi, aty ku nuk e pëngonë drejt për drejt Kosovën, e pengon për mes Bosnës. Dhe unë mendoj që intensa e ose pro, këj projekt është pjes e platformës e procesit dhe Berlinit. Dhe procesit i Berlinit synon ta thelloj, ta dinamizoj bashkëpunimin rajonal si predispozit kyqe për integrimin e vendeve të Balkanit për endimor në bashkimin e Europianë. Në fakt është lër një afat për këtë mini shengen balkanik viti 2021 nga Zoti Rama, nga Zoti Vucic, e shikonit mundur brenda e dhe arritin e dialogut duke qënë se ju i qëndroni një ecje paralel. Qoftë këti projekti, mini shengenit, ashtu edhe dialogut? Po, përritit janë edhe kanë thënë shumë lider që dialogu posat formohet qëvëria do të rinis dhe ne jemi të ganë që do më thonë që ta zhvillojmë këtë dialog dhe ta rrim një marrëveshje e për stabilizim. Dhe unë mendoj që nëse ndërkohë kemi një normalizim mes Beogradit dhe e, Kosovës, unë shpresoj që pastaj do hapet një shteg shumë i favorshëm që jo vetëm për Minishtrin, por edhe për shumë nis maraj e nale, dhe më rajonale, domethënë të ketë përparim, sepse ju e dini që nëse për asgjë Shqipëria ka marrë gjithëherë, se kam djekë dhe më herët, Shqipëria ka marrë gjithëherë nota pozitive të pakëtën për politikën shumë të moderuar në rajon që kanë djekë. Dhe Shqipëria kur nuk kanë dzitë, dhe më thonë, e, tendenca destabilizus e qoftë në Malëzi, apo në luginë prasheves, apo në Macedonirë verë. Dhe njësën nga kjo nga prizëm. Edhe Kosova, është të përcaktuar, jo vetëm në retorik, po është të përcaktuar të këtë mardhënje konstruktive me gjitha vendë fëqindje dhe i ka me gjitha, po me Beograde, Malizi, po ashtu, atër dhe më thonë duhet që ky përkushtim të demonstruat vetëm nga Beograde. Dhe unë mendoj që qeverit e arshme do të, të tërgojnë edhe më edhe të moderuar në rrath par, dhe më thonë për të bërë një balafacim kritik me të kaluar, konfliktuose, sepse vetëm Shpesherë në debatët edhe akademike që është bë. Shpesherë rëthot pëse ka ndodhën krimet në ishë Jugoslavi. Ka thënë sepse krimet e luftës dhjitë bëtërorë me ndohë se janë fshë, janë futë në NTP. Dhe vetëm kur diskutojnë gjërat, pranohet një e kaluar, unë me ndohë që pastaj nuk ka mundësi që një e kaluar të instrumentalizohet për qëllime ditore për të politikës ditore. Dhe unë me ndohë që vetëm duke bë një përbalje kritike me të kaluarë, Lidershipi Beogradit kërë një predispozit për normalizimin e mërdënjëve në kuptimin e pëllot. Një fëqinësi e konstruktive jo vetë me Kosovën, po dhe me Kratësin, edhe me, me Malinëzëzi. Dhe mund të ecimi përpare, në mënda, jo duke më marrë me të kaluarën, po duke një të kalluarën, duke bë të që praktikat konfliktozit të shmangën. Dhe unë me ndojë që rrugë tjetër nuk ka rajoni, sepse ky rajon, 20 vite ka për luftë dhe është lodhur, do më thonë nga, nga lufta, nga konflikte dhe, unë mendoj se kë duhet jetë një kapitull i ri që për mes procesit dhe Berlinit, që ka qenë një njësëm nga kancelarja Angela Merkel, që të ecët për para, do më thonë të shkojë rajoni për para. Dhe unë me dojë që zgjidhja më e mirë, zgjidhja më, Më realiste, pasaj do ishte që këto vendet e Balkanit më paket, të antarësot në bashkimin e Evropian. Kemi një të dërguar të posaqëm për dialogun, kemi Zotin Palmer, presim një të dërguar të posaqëm e Europian për saj përket në mënyrë të posaqëm e dialogut në dërmjet Prishtines dhe Beogradit. Si e shikoni gjithë këtë interesim diplomatik të qoftë bashkimit e Europian, qoftë të shtetave të bashkuare? Bitë gjitha ne një gjithë do të... Unë paktën jam edhe studius, jam edhe historian dhe kara me edhe involvimin Amerikan në Balkan dhe në Kosovë. Sidomos, angazhimin Amerikan në Rambuje në vitin 1999, pasaj në kone bombardimeve, në kone bisedime me me atisarin në 2008, dhe unë me ndërë që nga viti 2008, emërimi një ambasadori Amerikan në Berlin, për Kosovën unë me që është një është një fat i malë për Kosovën, sepse e kam përnuar të gjithë, dhe i risa më vës, ka shumë zëra dhe nuk ka a, në një zë të fuqishëm së kërë ka në shtetit dhe bashkuar të Amerikës, atër, atër ne mund të themi që Kosova është me fat që ka një impenjim ka që të malë, ka që intiziv të shtetit dhe bashkuar të Amerikës. Dhe ky nivel tani i angazhimit të Amerikanë, të regonë se shtetet e bashkuarët Amerikës vërtet janë interesuara që kapitulli i raporteve jo shumë jo shumë i tësore që akoma në bizatërën Balkan, ose i kapitulli i konfliktetve me rënë pasë rënë një sëmurit Berlinit. Për mes një marveshje, mes Kosovës dhe Beogradi, të mbyllet, dhe më thënë, dhe të rumbullaksot kjo arkitektur dhe kjo investim i angazhimit të shtetë të, të Amerikës dhe të bashkimit të Europianë, që nga qërshori vitit 1991. Sepse bota dhe Shëba kanë edhe problemet tjera, nuk e kanë vetëm problemin e Kosovës, dhe... edhe Macedonisë, por unë mendoj që e, është një momentum i rri tani për Kosovën, pas arritës së marveshës mes Greqisë dhe Macedonisë vërë. Tani topi është në terinë tonë dhe të Beogradë dhe unë mendoj që leadership i dy vendeve do të arri, do më thonë të arri një, një marveshje për stabilizimin, për normalizimin e mardhenjeve fëqinsore, sepse rrugë tjetër skemi, do më thonë asë njëra pali nuk është interesuar për lu, sepse e thotë edhe një ishë minister i ashtë mësër Vuk Drashkovic, me duket, a i thotë që Serbia nëse provojnë të bëjë luftë të rasëresht, atër ka rrezik të humbë Sanxhaku të hubë vojvodinë. Do më thonë, edhe lidershipi sërbi din që e, politika konfliktuose, politika e luftrave të cilën e kanë dikë Milosevic është, është një politikë që e futë sërbi në qërësokak. Dhe prandaj, unë mendoj që nga gjitha palet pa ka një interes që e, të rritë një marveshë politike, një marveshë e obligushme ndërkëmtare, sepse vetëm kështu, por edhe që është e garantuar nga shtetet e bashkuarat e Amerikës dhe bashkimi Europian. Po, pa dëshim, atë violinën e gjithasaj i orkestrës diplomatike e kanë shtetet e bashkuarat e, e Amerikës. E qartë, falemderit që sot ishtë në ora njësë. Falemderit dhe ju.